Ja, përse është e pamundur t'i bëni blog Zuckerberg në Facebook. Mark Zuckerberg ka shumë ndjekës në Facebook, në fund të fundit ai vetë ka krijuar këtë rrjet social. Por nëse tashmë jeni bezdisur nga postimet e Zuckerberg në Facebook dhe doni t'i bëni blog, këtë gjë nuk mund ta bëni dot. Marku tashmë nuk mund të bllokohet. Postimet e tij qëndrojnë shpeshherë në faqen kryesore, madje dalin jo rallë si postimet e fundit në krahasim me përdorusit e tjerë. Kjo pasi ai e krijoi vetë rrjetin. Nuk keni së bëni, Marku nuk mund të blokohet. Kjo pasi ai ka marrë një numër të madh blok nga përdorues të tjerë. Me sa duket, kur një profil në Facebook merr një numër të caktuar blok, rrjeti social nuk lejon të ketë të tjera. Por mund të themi që nuk është vetëm Marku që nuk mund t'i bëjmë dot blok, por e njëjta gjë ndodh edhe me nusen e tij bashkëshorten Priscilla.